Siti u zërë gjumi brenda një minute. Në vrullin e jetës ngarkuar dhe stresuese, gjumi është faktori kryesor që na jep tërë energjinë e nevojshme ditore. Gjumi i keq dhe gjumi i pamjaftueshëm vështirëson te i mase realizimin e ambicieve tuaja të ditës. Ja zakonet që duhet të merrni për një jetë më të relaksuar. Lexoni para se të flini. Mënyra më e mirë është leximi i ndonjë libri dhe jo leximi i lajmeve tronditëse në celularin tuaj. Më rëndësi është lexoni diçka, çfarë të doni. Ideja e të shkëputurit nga aparatet elektronike, celularët e tabletëve do t'ju ndihmojë shumë në përmirësimin e gjumit. Për të mos u shkëputur totalisht nga aktiviteti, lexoni lajmet gjatë ditës pa i kushtuar shumë nga koha juaj e lirë. Rregulloni orarin e gjumit. Natyrisht, nëse mbrëm keni fjetur në orën 2 të natës, është e pamundur që ditën e ardhshme të flini në orën 9 dhe të zgjoheni në orën 6. Ndoshta edhe bëni, por kjo e çrregullon totalisht orën biologjike të gjumit. Veç kësaj, humori i mëngjesit do të jetë katastrofik, si dhe rezistenca ndaj stresit do të jetë inekzistente. Nëse e keni zakon të flini shumë vonë dhe kjo ju avështirëson zgjimin e mëngjes, mos u ngutni, filloni gradualisht të adoptoni orarin e gjumit çdo javë për gjysmore. Pra, nëse këtë javë keni fjetur në orën 2 të natës çdo natë, javën tjetër ndërmerreni këtë ndryshim, flini në orën 1:30, javën e ardhshme në orën 1, javën pasaj në orën 12:30 e kështu me radhë, derisa të gjeni ritmin biologjik normal të gjumit. Mos bëni asnjëherë ndryshime radikale sepse janë jo funksionale dhe zakonisht dështojnë. Shqiptar, hiqni dorë nga yndyra. Gabimi që bëjnë të gjithë shqiptarët, ngrënia e brumit dhe yndyrnës, edhe atë para se të flenë. Natyrisht që të hash qofte në orën 23 çdo natë dhe të mos zgjohesh me të gjitha sëmundjet e mundshme të zemrës do të ishte një mrekulli. Mos harroni një gjë. Çdo kush në këtë botë kërkon t'ju zhvas, nisur nga mjeku i privatit dhe ai me gjas i korruptuar, shtetërorit, farmacisti i medikamenteve të sistemit shëndetësor që se ekziston e deri tek Maldonas ose pizzeria italiane e këndit, që të gjithë këta duan që të jeni të sëmur. Nëse doni që kur të mos keni të bëni me sistemin e tmerrshëm shëndetësor, hani mirë. Bëni sport gjatë ditës. Kjo vlen sidomos për funksionarët. Pas punës ikni në palestër. Nëse mundeni, pas zgjimit është edhe më mirë. Mjafton të bëni aktivitet fizik të paktën 3 herë në javë. Pini qumësht të ngrohtë në darkë. Qumështi ndihmon në gjumë. Psikologët këshillojnë pirjen e qumështit para gjumit, meqë sipas studimeve të bëra së fundmi, rezulton që qumështi mund të ketë edhe efekt psikologjik që lidhet me përvojat fëminore të qumështit të gjirit. Bëjeni këtë rutinë dhe sigurisht që pas sa kohësh do të na falenderoni. Ndaleni kafen. Edhe njëherë të gjitha kafenet rrugëve sigurisht që jo vetëm duan të zhvasin, por duan edhe të bëjnë të varur ndaj kafeinës për të shkaktuar të gjitha ato problemet shëndetësore që i prekë më lartë dhe për të cilat duhet të keni shumë të ardhura që t'i trajtoni. Pini më së shumti një kafe në ditë, edhe atë para orës 3 mbas dite. Kjo do të përmirësoj dukshëm cilësinë e gjumit dhe do t'ju ndihmoj të flini më herët. Varësia ndaj aparateve elektronike. Problemi më i madh dhe i përbashkët i të gjithëve ne, varësia ndaj mjeteve sociale, e që natyrisht ka lidhje edhe me përdorimin e tepërt të aparateve elektronike. Sot në Shqipëri shohim prindër që çdo ditë për të shtiruar nga fëmijët e tyre i prekupojnë një tjetër agjent, edukimi aparat elektronike. Kjo mënyrë vetë edukimit dhe edukimit të fëmijëve shkakton gjumë të pareashëm së pari nga thithja e informacioneve të tepërta e të panevojshme dhe stresuese, po ashtu edhe nga drita e ekraneve të celularit, kompjuterit e tjerë. Lirohuni nga këto dhe jeta juaj do të përmirësohet dukshëm.